Përshëndetje, përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërinj, përshëndetje të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tiron Alilin për të ndaluar tek artisti më i dashur shqiptar, artisti që në fakt akoma mban audiencën mbërthyer për ekrani tek Gjesti. Gjesti së fundmi ka paralajmëruar projektet e tij të radhës, domethënë janë projekte gjigande. Gjesti siç duket po punon me një intensitet shumë të lartë për t'u rikthyer në një shtator apo në një vjeshtë shumë dinjitoze që do të na falën dashuri, do të na falën adrenalinë dhe do të na falën pozitivitet. Artisti shqiptar Gjesti po pregatitet të sjellë projektin e tij të radhës muzikor pas suksesit të bashkëpunimit që pati me Dhurata Dora të këngës Gasolina. Kënga Gasolina në fakt zuri një vend shumë të veçantë në tregun muzikor, domethënë të gjithë e komentuan, të gjithë e folën, të gjithëve në një farë mënyre ju pëlqeu dhe e duartrokitën Gjestin për përzgjidhjen e bashkëpunimit që kishte bërë. Domethënë, Gasolina është një këngë e cila u përfol para se të ndodhte situata e familjes e vllaut të Gjestit, por Gjesti vendosi që atë gjë të cilën e kishte lënë pezull të mos e lërë më pezull, por ta sjellën te publiku dhe publiku me patjetër që ja vlerësoi këtë nismë. Gjesti ka ndarë me ndjekësit disa pamje nga studio, duke treguar se është duke punuar një këngë të re. Përmes një postimit në Instagram, Gjesti ka lënë të kuptohet se projekti i ri do të publikohet së shpejti, duke shtuar kureshtjen e të gjithë fansave. Shumë shpejt do ta dëgjoni edhe ju, ka shkruar ai krahas pamjeve nga studioja e madhe. Megjithatë, Gjesti ende nuk ka zbuluar titullin e këngës apo datën e saktë të këtij publikimi. Domethënë, Gjesti po na vjen me një super projekt fantastik, një super projekt gjigant që do të mbërthej audiencën shqiptare për ekrani. Jam i bindur që Gjesti di të bëjë gjëra të veçanta. Për shembull, unë do ta kisha klasifikuar këngën Veshun Dreçu, Princesh, të gjitha këngët e Gjestit në fakt kanë qenë hite që vërtet kanë ardhur bukur tek publiku dhe janë duartrokitur nga publiku dhe me patjetër edhe në këtë radhë, domethënë Gjesti do të jetë në qendër të vëmendjes me projektin e tij të radhës. Nuk kemi akoma një zbulim në fakt se çfarë do të përmban ky projekt brenda. A do të jetë një projekt i cili do të jetë i kushtuar dashurisë, a do të jetë një projekt i cili do të jetë i kushtuar këngës së bukur, gjithsesi domethënë pa pak ngjyra dashurie nuk do të ketë. Nga Gjesti pikërisht në këtë video do të kaloj tek Loredana Brati. Loredana Brati në përditshmërinë e saj di të na dhurojë emocione interesante, di të na dhurojë pozitivitet dhe së fundmi ka ndarë një video ku duket Loredana tepër e kuruar dhe shumë dinjitoze. Domethënë të gjithë duke pyetur se çfarë po ndodh me fatin e Loredanës. Loredana nuk është se me thënë drejtën ja ka besuar zemrën dikujt, domethënë ajo duket që është e lirë dhe është në paqe me vete, domethënë po shijon të gjithë këtë sukses, po shijon të gjithë këtë verë të ngrohtë, nuk është se po punon me një intensitet shumë të lartë për të zënë role të rëndësishme dhe vende të rëndësishme në televizionin Top Channel, domethënë e shikoj që i ka lënë gjërat shtruar sido që t'i vijnë ashtu i përjeton dhe nuk është se ka publikuar ndonjë projekt për të ardhmen përpos fakti që po e shijon verën. Edhe pse u përfol në lidhje me Gjestin një storie dashurie diçka e tillë, duket që Lori dhe Gjesti janë thjesht miq të mirë dhe nuk kanë ngatërruar kurrë kabullat e zemrës së tyre në këtë rrugëtim.